Dëmtimia po prishje e stolave në pedonalin e Molos të qytetit të Shkodrës vion të mbetet një problem shqetësues. Pavarësisht se kjo zonë është më e frekuentuar në sinën e verës edhe në pjesën tjetër të vitit, shumë qytetarë kalojnë në pedonalin e Molos dhe zgjedhin disa orë për të kaluar pranë liçenit të Shkodrës. Sipas qytetarëve, prishja e disa prej stolave të kësaj pedonale në radhë të parë është edhe faji i tyre, pasi vetë qytetarët duhet të kujdesen për ambientin. Në rast se nuk do vetë rojë këto prap do të heqin. Kështu që është kot më u marr me to. E shtur për faqe e zezë, ura bunë së mullan më të formë që është, për dënale e këtu që shëtisin gjithë njëzit. Kjo pjesë këto, kjo poshtërsi e bame, në qytetin i Shkodrës, e shtur. Na vetë i prishim, të rinia, u hinë pymë e shjerë më ndajë, po dikone. Na vetë du të mi më majtë, jam i prishim, i shkatë rukë të punë. Mi është mi majtë, se është edhe kultura e vendit tonë, po është edhe pastërti, është një dhe mullë, dhe me netë, dhe me bo një muhabet e kur s'ka ku mullë, është edhe pakeron për njërën, që në mësë për mushët vjetër më të iper. Nga ana tjetër edhe bashkia Shkodër duhet i kushtoj një vëmendje më të madhe kësaj pedonale, pasi prishja e stolave dhe mos përfundimi i bypassit i prishin imazhin pedonale së Molos.